Megjithatë, un jam idealist dhe un besoj që sot vlen një thirrje për çdo që na ndjek, edhe që është fëmijë i një prindit moshuar që sot është i vetmuar. Nuk të kushton asgjë të marrësh në telefon, nuk të kushton asgjë të vizitosh. Sot me biletat e lira, nëse jeton në Itali apo në Gjermani, apo në Greqi, apo ndatësh edhe në Amerikë po deshe, një herë në vit mund të vish edhe të vizitosh prindrit e tu. Dhe nuk mundet që për sa kohë që këta fëmijë janë në një moshë madhore, kanë një punë, jetojnë jashtë, kanë kushte ekonomike, të harrojnë kush i bëri, kush i solli këtë jetë, kush kontriboi dhe t'ia lënë këtë përgjegjësi ekskluzivisht vetëm organizatave bamirëse si Caritasi apo shërbimeve sociale të bashkisë. Pavarësisht se ne nuk do refuzojmë kur ta bëjmë ose ta lëmë këtë detyrë pa bërë, ajo që besoj është e pazëvendësueshme është roli që ka familja. Roli që ka familja dhe në këtë dalldi të tranzicionit ka pasur dhe një dalldi të familjeve tona. Ku shumë njerëz thonë se cili për vete, Zoti për të gjithë. Jo, nuk është kështu. Patjetër që Zoti dhe gjithë organizatat e tjera bamirëse e kanë rolin e tyre, por unë besoj që përsa kohë që Zoti dikujt i ka dhënë fëmijë, ata fëmijë gjithashtu duhet të mbajnë një përgjegjësi. Edhe sigurisht që më trishton fakti që pavarësisht progresit ekonomik që ka bërë shoqëria jonë, në fakt familja jonë nuk ka bërë progres, ka bërë regres. Njerëzit janë bërë me më shumë para se ç'kishin vitin 91-92, po janë bërë më pak njerëz. Dhe kanë humbur një sens njerëzilliku që e bënte Shqipërinë pavarësisht se të varfër, një vend ku njerëzit gjithsesi kanë ndiseshin sepse rrjeta e familjes ishte shumë e fortë.